Jordan Erickson shkon në Meksik, viziton stadiumin dhe flet me trajnerin e Universidad Nacional dhe në fund e hiq maskën. Në të vërtet nuk bëhet fjalë për të, por për një sozit të suedezit. Ai është humoristi anglez Derek Williams, që ka vendosur të hiqet si Erickson duke shkuar deri në Meksik, ku ishtë trajneri angliz do të stërvisë së shpeti kombëtare në këtij vendi. Zvengora një rem pasi ka ndjekur stërvitjen në Universidad Nacional, ka biseduar me trajnerin Ricardo Ferretti, i cili ka pranuar se i ka pëlqyer shakaja. Ferretti ka deklaruar se Erickson i rem i kishte thënë se po kërkonte lojtar të rinj për grumbullimin e tij të parë. Një ngjarje e tillë ka shtyr Federatën Meksikane të Futbollit të lëshojë një deklaratë përshtyp ku shkruaj: Erickson aktualisht ndodhet në Shtetet e Bashkuara dhe personi i ardhur në Meksik ishte vetëm një sozi. Ata e kanë quajtur sjelljen e komikut Derek Williams, i cili ka bërë famë falë ngjashmërisë së tij me Sven-Göran Eriksson, një shaka pa krip.